me shfaqjen e mjerimit nënkuptohen dy gjëra. Po, cilat janë ato? Të mos themi fjalë me të cilat vazhdimisht ankohemi dhe tregojmë se nuk jemi mirë, nuk jemi në gjendje, më thënë, na mungojnë shumë gjëra, jetojmë në mjerim, më thënë, duke pas parasysh faktin se Allahu i madhruar të gjithë njerëzve ju ka dhënë shumë të mira. E ta është normalisht që furnizimi nuk është i barabartë të njerëzit. Dhe Allahu i madhruar e urrejnë që njerëzit vazhdimisht, më thënë, njeri me tjetrin kur bisedojnë, apo kjo është për qëllim. Sigurisht. Më thënë, si e kanë zakon njerëzit, çdo herë për shembull dikush edhe pse i ka ta shohësh, dikush ndoshta do të kishte ndruar ti ketë mirat materiale të cilat i posedon ai, mirë, por asnjëherë si thot populli nuk i bën goja lum asnjëherë. Nuk është i kënaqur. Nuk është i kënaqur. Me gjithë mirat që i ka. Kjo është e para. E dyta, është e urirë të Allahu i madhruar që të shfaqet mjerimi në përmjet pamjes dhe në përmjet veprave. Për shembol, dikush standardin e jetës mund të ketë shumë mirë. Mirë po, kur të shohësht të mendon se aji është shumë i varfër. A realisht, për shembol, aji mund të ketë pasuri më tepër. Dhe Allahu i madhruar nuk e do këtë që njeri u të duket në një gjendje shumë më të keqe materiale, më thënë nga pamja e tij, nga veshja e tij, apo se sa që e ka gjendjen normalisht. Se edhe kjo është shumë një realitet i theksuar të disa prej grupacioneve të devijuara në fenë islame, të cilët mendojnë se nëpërmjet shfaqjes së varfërisë, Pamje të jashtme është për qëllim se ne të gjithë jemi të varfër dhe nevojtar për mëshirën e Zotit, për mirat e Zotit, sigurisht që të gjithë kemi nevojë. Mirë po, dikush për shembull mund të jetë me gjendje ekonomike dhe financiare shumë të mirë, edhe mirë po, pamja e tij të jep një përshtypje krejtësisht tjetër. Pamja e tij tregon sigurisht se ai për shembull me zi ia del që ti ketë një par rroba, ose rrobat e tij për shembull mund të jenë të shkyera, mund të jenë në thon të leckosura dhe në thon me një fjalë shtin gjuna kur ta shohësh, mirë po ai në realitet nuk e ka atë gjendje sepse posedon, më thon, pasuri dhe ka mundësi që të blejë, më thon, një par rroba që më thon përputhen me gjendjen e tij financiare. Pra me shfaqjen e mjerimit nënkuptohen këto dy gjëra. Të mos flasim, të mos themi fjalë me të cilat ne shprehim vazhdimisht mos kënaqësinë tonë për atë që na mungon dhe përgjendjen tonë. Dhe dyta, mos e shfaqim këtë me veprat tona ose me pamjen tonë, se dikush ankesat e tij mund të shfaq ose thjesht të shfaq sa i jeton në një gjendje të mjerueshme në këtë botë, a realisht nuk e ka atë problem dhe ai ka mundësi që të duket, më thonë, tamam, ose përkitazi me gjendjen e tij për shembull ekonomike që e ka, të duket, më thonë, se nuk është në një gjendje të mjerueshme financiare.